Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast. Mirëmbrëma të nderuar shikues kudo që na ndiqni. Nuk është thuaj se asgjë re të rithemi që Kosova përmbat e bllokuar pa institucione 5 muaj po bën gati që nga përfundimi i zgjedhjeve me 9 tetor dhe nga 10 shkurti në fakan në shkurti ngatrova datën. Nga në shkurti këtej thuaj se nuk kanë munguar dhe versionet e veshtrimit analitik se vendi mund bëhet bllokuar për njërin ose tjetrën arsye dhe ku jemi tek muaji 5, mbasi mund të shkojnë edhe muajt e tjerë, nuk dihet, por në horizont nuk duket asnjë zgjidhje i kurajuese, zgjidhje që mëton një Kosovë me institucione legale, një Kosovë për cilën votuan njerëz me nënshkurt. Jo vetëm për realitetin e zëm politik të tashëm, por edhe atë rajonal se si po duket sot Kosova në gjithë këtë mozaikun e Ballkanit Perëndimor, për sa kohë që bota po lëviz në një trajektore të përmasave gati të, po them të paparashikueshme, po të ndjeshme të sigurisë në botë. Do të diskutojmë me njohësin e mirë të gjitha zhvillimeve politike, me ish ambasadorin e Republikës Kosovës, drejtorin e organizatës njohur Kiprat Lulzim Peci. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe Zoti Peci, faleminderit për kohën. Ju lutem, kënaqësia ime. Duket që gjithë këtë kohë nuk është që jo që të kam munguar, po me rast edhe të kam bezdisur mbase edhe ftesat tona lul për marrë pjesë në diskutime, në analizë të gjithë kësaj situate. Nuk kam mbetur gjatë thuajse pa u nxjerrur nga gjithaj bunker, nëse mund ta them për këtë zymësi politike. Për mua është gjithmonë kënaqësi të jem mysafir juaj. Po është e vërtet, është pothuajse çdo gjë është e zbërthyer. Ne tani në situatën në të cilën jemi, personalisht nuk po shoh rrugdalje nëse nuk do të ketë edhe në intervenim të gjykatës kushtetuese. Mirë po problemi është që unë mendoj që vendimi i gjykatës kushtetuese i ka mungu një gjë, edhe ajo është se çfarë ndodh pas 30 ditëve edhe cilat duhet të jenë lëvizjet e matutjeshme kur të harxhohet edhe 30 ditëshi, se ne do ta kalojmë edhe 30 ditëshin edhe kur kalohet ajo ditë, çka matutje, do të vi dita 31 sepse nuk ka udhëzim se çfarë të bëhet matutje. E mandej kjo përsërihet çështje e interpretimeve politike, gjykata kushtetuese është dashur në bazë të mendimit tim të na jep një mendim të qartë juridik në lidhje me këtë se si dhe çfarë duhet të bëhet pas 30 ditëve. Vendimi është për mua i qartë, është fare i qartë që ajo çfarë po ndodh tani në kuvend ka të bëjë me një bllokadë nga lëvizjeve të vendosje, e cila në mënyrë unilaterale përmes Zotit Dehari vendosë që ta abuzoj me parlamentin edhe të propozoj votimin krijimin e komisionit për votim të fshehtë, pa në vërtet edhe pa kërkuar votim sa a bën të kalohet në votim të msheft apo jo. Kjo është diçka e pa precedent që ka ndodhur deri më tani në jetën politike, edhe tregon mënyrën e sjelljes së vetëvendosjes e cila si po duket nuk ka pardon ndaj normave dhe rregullativave, edhe dëshiron edhe është duke e trajtuar mbaz mendimit tim shtetin në një formë sikur me qenë pronë private e saj, e jo që është njëra nga partitë politike, edhe duke qenë e përfaqësuar në parlament, për më tepër duke qenë edhe partia e parë në zgjedhje që ka obligime shumë të mëdha kushtetuese edhe politike për ndërtimin e institucioneve. Përcjellje sistematikisht gjithë sistemin politik, jo vetëm tani. Qëmoti, Zoti Peci, dhe ka qenë situate befasishme gjithë kjo që po ndodh, duke njohur gjithë këtë habitat, këtë mendësi, sidomos të partisë parë, të dytë, të tretë, sepse përgjithësia natyrisht bie mbi partinë e parë që doli në zgjedhje.
konsenzus, mirëbesim, kompromis, gjitha këto instrumentat rëndësishëm demokracisë duket që nuk janë praktikisht në tavolinë, Peci. Po ne mendoj që nuk janë tavolinë prej ditës së parë kur kanë dalë rezultatet e zgjedhjeve, se këto zgjedhje, rezultatet e këtyre zgjedhjeve i kanë mbetë në fyt çdo partie politike. Pritjet kanë qenë më të mëdha prej të gjithave, edhe ato kanë mbetë në fyt, edhe unë nuk shoh rrugdalje tjetër përpos që të shkohet në zgjedhje të reja, apo të gjendet ndonjë formulë që do ta çon vendin, të përgatit vendin për zgjedhje të reja. Pra tash ka formula nuk po dua të jenë ato, mirë po problemi është këtu që ne nuk po mund ta bëjmë as hapin e parë. Unë për vete mendoj që ne do të kemi ose s'do të kemi zhbllokim të situatës së tanishme, kjo do të mvaret se a do të arrihet ndonjë marrëveshje politike mes vetëvendosjes dhe partive të tjera në opozitë, apo mes vetëvendosjes dhe njërën nga partitë opozitare. Në këtë rast po flasim kryesisht për LDK-n dhe PDK-n. Po mendoj nga LDK-ja ka rënë nga kombinimi, PDK-ja nuk dëshiron. Kështu që na jemi në një situatë e cila nuk po them që s'mund të ndrohet, na kemi pas situata edhe më herët, kujtojmë për shembull vitin 2014 si ka qenë situata. Situata ka qenë që zoti Isa Mustafa u zgjodh kryetari i kuvendit, gjykata kushtetuese konstatoi që nuk mund të jetë kryetari i kuvendit, sepse posti i kryetarit i takon realisht të propozohet nga partia e para, apo jo? Edhe pastaj erdhëm të rritën një lëvizje letrave totale, ku zoti Isa Mustafa u bë kryeministër, edhe zoti Kadri Veseli kryetari i parlamentit, edhe pastaj eci e mur rrjedhën e vet krejt kjo. Ose kemi pas rastin e dytë në zgjedhjet e 2020-s. Vetëvendosja dhe atëherë pa të vepru në mënyrë unilaterale. E pa të propozu, edhe pse ishin duke bërë marrëveshje për koalicion, apo jo, po me LDK-n e propozoi zotin Glau Konjufca për kryetar të parlamentit, edhe e zgjodhen, nuk pat problem me zgjedh, edhe pastaj u dashi ta lëvizin përsëri zotin Glau Konjufca dhe ta vendosin zojën Vjosa Osmani si kryetare të parlamentit. Do me thonë, politika i ka këto rrjedhat e veta, edhe në rregull, ndoshta mund të arrihet diçka, po unë jam pesimist. Edhe bllokimi i situatës nuk po shoh rrugdalje nga kjo situatë, edhe rrugdalja pikë pari nuk mundet me u bë, nëse edhe dojmë, edhe nëse kthejmë sot në votim të hapur. Që po kthejmë votim të hapun, apo? Çka do të bëhet nëse parlamenti, nëse zoti Dehari vendos me u kthy në rrugë zotit, që i thojmë, dhe me respektu atë se çfarë e ka në tavolina, po kthejmë votim të hapun. Ato për cilën kishte vendosur ish kryesia e kuvendit për ta bënë rendite. Absolutisht. Me procedurë të votimit të hapur. Absolutisht. Seancën nga 8 bilete. Cilën në mënyrë shumë të qartë e thot edhe vendimi i gjykatës kushtetuese. Aty nuk ka referohet praktikave të kaluara, që nuk kanë ndodhur asnjë. Nuk ka, aty nuk ka, ajo është e qartë nga qielli shihet. Po, ama tjetër Luli e interpreton si votimi shet nuk është mekanizëm jo kushtetues. Nuk është mekanizëm jo kushtetues, nëse merren vesh paraprakisht. Kur kush atë nuk e konteston që është mekanizëm jo kushtetues, po ti nuk mundesh me kalu në votim të msheft pa aprovim të parlamentit, po çka është ose në rastin konkret nuk mundesh me e bë atë pa marrëveshje paraprake, para fillimit të seancës. Nuk mundesh me bë këtë në mes të seancës. Edhe këtu është problemi. Po çepe morim, po kthehem në votim të hapën. Çka do të kemi na pastaj? Përsëri situatën e njëjtë. Ne do të kemi situatën e njëjtë. Do të vazhdojë vetëm sen i ri, i cili këtu vjen tani nga gjykata kushtetuese, është 30 ditëshi. Edhe përsëri nuk kemi
Këtu është problemi përgjigje që bëhet teksti çfarë pas 30 ditëshit. Çdo do të ketë konsekuenca penale, do të ketë konsekuenca penale. Deri në këtë pikë shkon debati, diskutimi publik. Jo, nuk besoj që ka konsekuenca penale këtu. Në shoqërinë kosovare, po them kështu. Nuk ka konsekuenca penale, mirë po problemi është i tillë sepse ne kemi hy në një rrugë në të cilën nuk kemi as qartësi politike dhe as qartësi juridike se çfarë do të bëhet. Në një situatë normale, po them racionale, nëse mund ta themi politikisht. Do duhej që gjykata kushtetuese të merret me këtë punë, po të kishte dialog, po të kishte konsensus, po të ishte një klim më racionale. Po tash të flasim nëse do të kishte. Sepse gjykata kushtetuese nuk mund të zgjidhë probleme që shkakton politika. Jo, po është bë korrektuesi i problemeve të politikës. Është bë sepse gjërat janë të qarta, mirë po meqense se nuk ka marrëveshje politike, ka mungesë të numrave nga opozita, në vërtet nga vetëvendosja që zgjedhet kryetari i parlamentit, atëherë na jemi në këtë situatë se me mungesa e votave për zgjedhje të kryetarit të parlamentit, po tregon që ka mungesë të votave edhe për zgjedhje të qeverisë. Edhe kjo situatë i konvenon vetëvendosje sepse ata jo në zyret e qeverisë, mënyrë legale apo jo legale është krejt çështje tjetër, mirë pa ata jo në zyret të qeverisë, po veprojnë nga aty, po bllokojnë fonde komunale, po bëjnë çka po dojnë, edhe me një dozë të madhe të arbitraritetit. Edhe kjo situatë është e jetë e volitshme për vetëvendosjen. Unë mendoj që opozita shumë mirë, po në anën tjetër opozitës po më duket që në një formë po i konvenon edhe atyre kjo situatë, nuk po them që ata duhet me zgjidhje këtu, mirë po i konvenon kjo situatë sepse sa po mujun me lexu tani skenën politike me syzat cilat i kam pra, është që ato fokusin kryesor tani e kanë në zgjedhjet lokale, edhe nuk janë duke u lodhur fort se çfarë po ndodh, po. Mund me shty edhe mund e plëngu edhe çdo zgjidhje racionale, kështu vend mbajnë mbase të. Po ndoshta sepse në konsumin e procedurës çdo 48 orë. Po sepse ata e kanë krejt fokusin tani është në po mduket i partive politike në zgjedhje lokale. Edhe kjo është bërë si një formë, do me thonë, shkojnë çdo 48 orë krejt në rregull, mirë po edhe një gjë çfarë është duke ndodhur këtu nëse shohim në bazë observimit tim, është që edhe interesimi tek popullata tani më ka humbur në lidhje me atë se çfarë është duke ndodhur në parlament, sepse ajo po duket si një ngjarje rutinore e cila po dihet paraprakisht se çfarë rezultati ka. Do me thonë ka fillu që të hupet edhe interesimi nga popullata, edhe po e shohim tash që ajo nuk paraqet ndonjë lajm të rëndësishëm. Po ky interesimi humb sipas disa matjeve, peci para se dalë se e preken një çështje që vërtet u bë interesi i vëmendjes publike dje. Kjo çështja e komunave, debatit për komuna, zgjedhjet lokale, duke që do ta prolongojnë gjithë këtë debat racional, do të shohim këtë vëmendje në kuvend çdo 48 orë, duke konsumuar procedura, duke u tallur mbase jo vetëm me sistemin politik, me demokracinë, po me gjithë me çanën e shtetit. Gjithë kjo duket që po u kthehet edhe në disponim negativ, o të u kthyer në disponim të frekshëm edhe për vetë nga zoti Kurti dhe tjerët, me atë përgjegjësi sa morën në zgjedhje. Disa matje tregojnë që kjo situatë po i fatorohet mbi 80% zotit Kurti dhe tjerëve 50 sa përqind. Po, kjo është në bazë matjeve, mirë po ne e dim edhe jemi dëshmitar të asaj që nëse ka ndonjë lëvizje e cila mund të ndron vëmendjen e opinionit publik, atëherë krejt kjo çfarë po ndodh mund të harrohet. Po i mund të harrohen sepse për shembull ndërmirët ndonjë aksion në veri ose diçka i ngjajshëm,
Edhe kjo për me një herë e mundët me ndru atmosferën. Në anën tjetër, unë mendoj që edhe situata në Serbi, çfarë është një situatë jetë e komplikuar tani, edhe atje krejt kjo situatë çfarë është duke ndodh, disi shkon në favor të, si të themi, të kësaj Inxhinieringu që mund të bëhet me për zhvendosur vëmendjen thu. jo për me zhvendosje, mundet edhe me zhvendos, për nuk shoh potencial shumë të madh për zhvendosje të vëmendjes. Mirë po, çfarë është duke ndodhur këtu? Unë si po e shoh situatën, tash po e fusim pak pjesën e jashtme, krejt këte. Këtu, me qenë se situata në Serbi është jo stabile. Edhe në Kosovë jemi qysh jemi, momentalisht nuk ka ndonjë presion të madh ndërkombëtar për rifillim të negociatave dhe të vazhdimit të asaj çfarë është tani më në tavolinë apo për diçka tjetër. Edhe po du ta zbërthej tash këtë. Tash kjo situatë, unë mendoj që në Kosovë është duke i konvenuar edhe pozitës edhe opozitës, sepse nëse bëhet një qeveri, punën e parë që do të kërkohet është që të marren hapa substancial drejt, do me thonë, përmbushjes së obligimeve, cilat tani më janë të konfirmuara në procesin negociator, edhe njëjta gjë mund të pritet edhe që t'i bëhet edhe Serbisë. Mirë po, derisa kemi jo stabilitet edhe në Serbi edhe në Kosovë, këto dy palë nuk është duke i ngucë kërkosh momentalisht. Kjo situatë është e favorshme për të dy palët. Për mos me marë përgjegjësi për vendimet cilat duhet të merren. Pa favorshme për stabilitetin rajonal dhe sigurinë, ndase. Po, absolutisht, cilat duhet të merren. E tash ne kemi, unë sa po e lexoj situatën, ne kemi këte që e kemi nga Bashkimi Evropian, edhe në anën tjetër ne mos të harrojmë që edhe e dim, po opinioni publik e din, që presidenti Trump brenda një kohe të shkurtër e përmendis disa herë Kosovën edhe Serbinë. Që vërejt jashtëzakonisht shumë dhe pati Absolutisht. Shumë impakt ndërkombëtar, nëse mund ta them kështu. Po, bile edhe kur u nënshkrua marrëveshjen mes Kongos edhe Ruandës në shtëpinë e bardhë e përmendi përsëri aty. Unë sa po kuptoj, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është duke u punuar që të arrihet një marrëveshje e re mes Kosovës edhe Serbisë, e cila duhet nënshkruhet në shtëpinë e bardhë. Është duke u punuar, thu. Po. Krahas gjithë këtyre zotimeve që kanë marrë, Kosova, Serbia me Brukselin si ndërmjetësues. Po, është duke u punuar. Qysh ka, si do duket, idenë më të vogël nuk e kam. Mirë po e di që është duke u punuar në këtë aspekt. Edhe shumë letë ajo çfarë duke u punuar në SBA mund t'i ofrohet palëve si një marrëveshje merreni ose lejeni. Këtu do të ketë konsekvenca edhe nëse merret edhe nëse lehet, më të mëdha do të jenë nëse lehet. Edhe tash të shohim se si mund të duket. Pra, i kemi tash plus i kemi edhe dy procese, do me thonë, cilat një proces i NBE cila është e pamundshme të bëj hapa fundamental në ndërkohë, me qenë se e kemi situatën në Prishtinë dhe në Beograd, edhe në anën tjetër e kemi diçka që është duke u përgatitur në shtëpinë e bardhë. Me qenë se prezident Trump e përmend në mënyrë sistematike, po them disa herë, në këtë hark të ndjeshmërisë madhe globale të kësaj të lufta në Ukrainë, të luftës që pati ndërmjet Izrael-Iran atje, dhe e rendit në mesin e përpjekjeve të suksesshme angazhimin e tij për të ndalur një përshkallëzim, një luftë në Ballkan, kur e ndalë ta mposhte synimin e Serbisë për Kosovën.
Thuan rastisht këto gjana, Jo. zoti Peci se ka mjaft njerëz edhe që bëjnë çaka me deklaratat e Presidentit Trump, Jo, duke quajtur njëri politikan jo konvencionale kështu me radhë, por në sfond të saj duket që bëjnë informatat për Jo, nuk na duhet të jemi të vetëdijshëm që potenciali i konfliktit në Kosovë praktikisht ka fillu diku në vitin 2018, kur praktikisht erdhëm në fazën e, si të themi, të paralizës totale të negociatave me Serbi. Se na, do me thonë, erdhëm në një pikë kur Kosova nuk ishte gatishmëri ta bënte asociacionin. Në anën tjetër, hym edhe në, si me thonë, para negociata dhe në lidhje me këmbimin e mundshëm të territoreve, cilas historia u përmbyll në vitin 2019, ka qenë veç e përmbyllën, kur u shku në vitin 2020 për marrëveshjen cilën e nënshkrujti zoti Hoti, e këne ju folke për thika në tavolin, kjo storje ka qenë e mbyllën. Ka qenë e mbyllën kogja një koma. marrëveshje kryesisht ekonomike. Po ka qenë Bazuar në interesat po ka qenë e mbyllën kogja më herët. Edhe kjo është mbyll, po duhet ta them gjatë administratës së presidentit Trump. Ne kemi pas, po ne se observues, kemi pa që në pjesë e madhe në Evropë, sidomos në Evropë, ka pas njerëz, po besa dhe politikan cilët kanë tentuar që para negociatat, po i quaj kështu, për opcionin e ndarjes t'ja faturojnë administratës së presidentit Trump. Kështu ka qenë. Po nuk ka qenë. Kështu ka qenë interpretimi. Interpretimi kanë shiqu t'ja faturojnë. Trump po përpiqet të lëviz kufit, në shoj kufit në po. Po. E kjo do me thonë, kanë shiqu me ja faturu, edhe mendoj që ka qenë shumë e pandershme. Pse? Sepse realisht këto para negociata janë zhvillu në Bruxelles edhe me përkrahje të zonjës Mogherini, me përkrahje të disa komisionerve të Bashkimit Evropian. Ideja e ndryshimit kufive, po, ka qenë sfond, po. Edhe disa shteteve evropiane, edhe pastaj këta kanë shku me këtë ide në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do me thonë, ideja gjella është zi në Evropë. Gjella nuk është zi, nuk është pregatit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe kur kanë shku atje, ata kanë thonë do të shqyrtojmë. Do të shqyrtojmë. Edhe këte i dipi burimeve shumë të sigurta. Edhe e kanë shqyrtu, edhe dikun ka qenë mos gabofsha në qershor të 2019-ës, kur kanë ardhur në Prishtinë, delegacioni i lartë i Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Amerikës. Po, edhe ka bë me dije që ky opcion bjen prej kombinimit. Qershor 2019. Qershor të 2019. Gjithë debati tuti është për konsum. Po, debati më të tjeshëm ka qenë histeri, konsum të brendshëm, edhe të jashtëmit. Do me thonë ka qenë i tillë. Çka po dua të them që kjo storje është përmbyll nga administrata e presidentit Trump. Mandatin e parë, po. Në mandatin e parë të presidentit Trump është përmbyll kjo storje. Sepse e kam pa që ky opcion nuk është opcion i cili ofron stabilitet, edhe siguri, edhe zgjidhje të problemit. Mund ta komplikoj edhe më tutje se sa që ta zgjidh. Edhe Por sa kohë që bëshin përpjekje mbase Peci të hiqej Serbia nga orbita ndikimit rus. Dhe kjo zgjidhje mbase mund të trazonte, mund të rrisë ambicjet e elementit rus në Ballkan. Jo, përshqyqo se ka qenë interesante se pikrisht ky opcioni i këmbimit të territoreve, apo themi i ndarjes së Kosovës, ka qenë i vetmi opcion i cili është përkrahur nga Federata Ruse. I vetmi opcion i cili është përkrahur nga Federata Ruse deri më tani është vetëm opcioni i ndarjes. Asnjë tjetër.
sepse çka është propozuar nga Evropa dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës deri në atë kohë kanë qenë modele cilat kanë qenë të dizajnuara nga perëndimi, po krejt çto çka kanë qenë të dizajnuara nga perëndimi, asnjë nga ato nuk i ka përkrah Rusia. Ju e dini për shembull edhe reagimin e Zakharovës, e zëdhënësës së Ministrisë së Punëve të Jashtme të Rusisë, për kur u nënshkrua marrëveshja në Washington dhe kur e krahasoi presidentin e Serbisë Vučićin me atë skenën e famshme të filmit Basic Instinct apo të Sharon Stone po. Edhe do me thonë mritën deri në atë pikë të... Këtë model për ndjek Rusia dhe në Ukrainë, ndërkohë. Dhe pse Rusia ka përkrah këtë opcion? Jo për shkak që diçka i ka hynu dhe se Kosova dhe Serbia veçanërisht shërbejnë si instrumente dhe Ballkani për me luftu perëndimin. Po, ky opcion ju ka dashur si për të krijuar një presedent të ri për ambicjet e saj territoriale në kufijtë e saj, edhe në se të themi në fillimin e vuarjes në jetë të projektit të botës ruse. Do me thonë kjo ka qenë... Në gjithë arsye, nëse gjithë kam pasur informacion, zoti Peci, sepse i njeh gjithë politikanët. Përse në arsye realisht e bën këtë, se po e shiku me principin e shtetarëve, këto duket që nuk janë për ta bërë këto vetëm për konsum votash, duket pak jo vizionare, zoti Peci, apo jo. Për çka po flasin? Flas riaktualizimin e idesë për ta thumbuar presidentin Trump që ishte ky, sepse gjithmonë po flasin për një president që është mandatin e dytë. Që sipas jush po punon aktualisht bashkë me ekipin për ta bërë një draft të marrëveshjes midis dy palëve, që dy palët shkojnë në Washington. Nuk dihet cili do të jetë ai draft, mbase mund të jetë më i mirë apo më ultimativ, më i prerë, nuk dihet ende. Po unë mendoj që po them politikanët tonë se kanë ditur Luli. Pse bën këtë ngarendje shumë me pasoja për vend, apo sepse nëse kemi marrëveshjen e 2020-s, 4 shtatorit, që ky kuvend në shumicën e pikave ka rrezuar, përjashtoi pikat ku kishte vënë në funksion ish kryeministri Oti. Unë mendoj që marrëveshja e 2020-s nuk ka qenë marrëveshje e keqe, përkundrazi mendoj që ka qenë një marrëveshje shumë e mirë për Kosovën në aspektin ekonomik. Është fatkeqësi e madhe që Kosova e refuzoi në mënyrë, si të themi, të jetë nonshallante ardhjen e gazit në Kosovë edhe bërjen të Kosovës hub, do me thonë yje të shpërndarjes së gazit në Ballkan, sepse u dashke gazi nga Kosova të shkojë në Shqipërinë veriore, të shkojë në Maltëzi dhe të shkojë në Serbi. Tash kjo storje ka përfundu, tash këtë rol shumë a tepër e ka marrë Maqedonia, po do ta merr edhe Serbia, edhe unë mendoj që strategjikisht ky është dami më i madh strategjik që ja ka bë kjo qeveri vendit tonë. Në vend se vendi jonë të shndrohet në nyje energjetike edhe të kemi siguri shumë më të madhe energjetike, ne kemi zgjedh rrugën e izolimit edhe të blerjes energjisë elektrike me çmime shumë të larta, edhe pa pas siguri energjetike në asnjë vend nuk mundet të ketë investime. Po kush vjen me investu në vend që se ka rrymën e siguruar? Kush vjen? Është bazike, është parakusht. Na e dini edhe ju e dini edhe unë, ne bisedojmë edhe me bizneset të Kosovës disa prej tyre që kemi rast. Gjendja tyre është pikëlluese. Është pikëlluese, po sepse kanë ardhur njerëzit nga perëndimi, plot nga ata që njohun, edhe kanë investu shumë, edhe kanë probleme elementare, po flasim pikëspari duke filluar me rrymën. Edhe tash, unë mendoj... Analizo këtu, Peci, si do të ishte e mbështetur politikisht Kosova me një korridor strategjik të shpërndarjes së energjisë. Po Kosova... Dire nga Shqipëria, sepse marrëveshja ishte me Shqipërinë e bardhë. Se ti kur bësh pikë kyçe për shpërndarjen e energjisë, në atë moment
edhe ky është investim amerikan, në atë moment edhe për krahja amerikane për ty rritet, edhe për sigurinë tonë, sepse ka të bëj edhe me investimet e Shteteve të Bashkuara strategjike, po flasim këtu, për ndërtimin e pavarësisë energjetike të Ballkanit perëndimor nga gazi rus. Ky ka qenë investim strategjik. Edhe okej, na kemi vendosur me dalë prej kësaj. Ky është dami më i madh kapital i cili i është bë Kosovës strategjik, i cili nuk mund të riparohet tani. Tani është vonë. Ne edhe për këtë dam dikush duhet jap përgjegjësi. E përgjegjësinë duhet ta jap kryeministri Kurti. Unë mendoj që ky është dami më i madh që është bë Kosovës. Plus, ne mos harrojmë që në atë marrëveshje erdhën edhe pastaj nga State Departmenti, nga Departmenti i Energjisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e ban studimin për çështjen e liçenit të Ujmanit, morën marrëveshjet e paqes objektivisht me SHBA-t, edhe pse marrëveshja trajtonte një interes të madh, një zonë krijimit zonës së përbashkët ekonomike në Ballkan, ku do të mirë koordinoheshin interesat e ku dorëzën e gjithë saj ishin SHBA-t. Absolutisht, edhe po duhet dal ngadalë të lëvizit te kjo, sepse modeli i cili është marrë këtu ka qenë modelin mes Amerikës edhe Kanadas. Do me thonë ka qenë një modeli mes dy shteteve të pavarura, sovrane, krejt, edhe me nonshalancën më të madhe. Kurti këtë ka marrë, ka gjujt në shport, as që e ka marrë parasysh. Kjo është dami numër 2. Kjo është problem i paszgjidhur. Herdo kur do, ne duhet me u kthy aty, sepse një pjesë e... A mund të kthehemi çështja është? Po s'kemi më pas çare se ki problem të paszgjidhur me Serbinë, në fshinësor. Çështja është edhe si mund të kthehemi te platformë e principeve të konfirmuara në Shtëpinë e Bardhë me 4 shtatorë. A mund të kthehemi çështja? Jo, aty mund të kthehemi. Mirë, po, jo, mund të kthehemi. Jo, i kthen zoti Trump, i kthen ato. Mirë, po, na vetëm kur rikthehemi këtu, rikthehemi pa dy gjëra. Rikthehemi pa ndihmën, pa infrastrukturën energjetike, edhe pa ndihmën për rregullimin e infrastrukturës hekurudore. Këtu, infrastruktura e rrugëve, si koridor që lidh nga nishit që del në Adriatik atje. E kemi hub shansën historike, e cila nuk ka me u kthy më. Do me thonë shansën historike që Kosova të bëhet nyje e shpërndarjes së energjisë edhe nyje e komunikacionit. Sepse çfarë do të thoshte kjo? Hajde të shiqojmë strategjikisht. Lidhja me Hekurudh e Kosovës me Durrës edhe me Nish në anën tjetër, pastaj është lidhja hekurudhore nga Varna në Nish. Mandej e kishe lidhjen e hekurudhore që ishte parapare dhe ajo të bëhet të Kosovës me Shkup, edhe të vazhdon të për Selanik, apo i shifni Kosova ku ishte? Ishte pik takimi i lidhjes së 3 detrave. Ishte ndërlidhja e detit Adriatik me detin e Zi, edhe ndërlidhja e këtyre 2 detrave po ashtu me detin e Gje. Edhe na çka i kemi bë vetit? Na i kemi qit vetën nga krejt këto. E kishe infrastrukturën hekurudhore, që ishte fundamentale për qarkullimin e mallrave. Koridori i jashtëzakonshëm. Koridori i jashtëzakonshëm. I shpërndarjes së gjitha. Po, edhe kjo është ka qenë e rëndësisë vitale për interesat e më të mëdha gjeopolitike, na tash po e shohim se çfarë po ndodh në Ukrainë në pjesën tjetër. Sa ka qenë interes strategjik të krijohet kjo zonë e përbashkët interesave ekonomike amerikane me dorëzani direkt amerikane. Po kjo se na nuk pe kuptojmë, na ditë sotit po e shohim sigurinë vetëm në armata. Në shtri, po. Një prej pikave kyçe sot që trajtohen në aspektin e sigurisë është siguria energjetike edhe diversifikimi i resurseve energjetike. Edhe na i kemi mshu shkelëm. Shiko si është ide ullë, kam gjithë marrëveshjen taksativisht këtu, gjitha pikat, dhe gjitha pikat çojnë në një ekuacion lehtë të zgjedhshëm. Kosova vendi kryesor
s'po them i kontrollit, po i shpërndarjes së gjitha, edhe i kontrollit, Po. edhe i rëndësisë strategjike, Po. i gjithë Po. burimeve të komunikimit. Edhe i hapjes së Kosovës. Hapjes së Kosovës me tjerë. Hapja e Kosovës Me tjerë. mundson zhvillim. Mbyllja e Kosovës ofron vetëm mjerim. Asnjë shtet i mbyllur në botë nuk ka mujt me pas zhvillim ekonomik, edhe prosperitet. Edhe kjo është krejt. Na mund të thojmë çfarë dojmë, po kjo është krejt. Nuk mundet duke qenë në vend i mbyllën ti të ecësh përpara. Kur ti erdhi në pushtet, nuk kishte nevojë më për që të funksiononin me konstruksionin e principeve populiste për vota. Por pse bëri këtë punë që ta ndal këtë projekt strategjik? Këtë do të me pyet atë. Po në gjykimin tuaj Peci, përse ndodhi kjo punë? Shiqon, ka një herë mendojmë që shtetet janë, si themi, racionale. Por realisht, racionaliteti i tyre mvaret shumë se kush është në krye të shtetit. Unë mendoj që kjo ka qenë një përpjekje e Kurtit për ta bërë një Kosovë çfarë e sheh ai vetë që duhet me qenë. Që është? Që është një Kosovë e mbyllur, një Kosovë e cila nuk është ajo Kosovë për cilën mendoj që gjenerata jonë edhe gjeneratat e mëhershme janë mundu. Jo, është diçka tjetër. E çka është atë E frekshme? po nuk është e mirë për neve. Nuk është e mirë për neve. Nuk është e mirë për neve. Sepse izolimi nuk sjell rezultat. Nuk sjell rezultat. Edhe gabimet cilat janë bë këtu, unë mendoj që janë bë me vedije të plot. Me vedije të plot? Me vedije të plot, jo, më Zoti Kurti është njeri mençëm. Kush thotë që Zoti Kurti është njeri pa mençëm e ka gabim, janë bë krejt me vedije të plot. Sepse ky Zoti Kurti ka një projekt tjetër politik në kokën e tij. Projekt i cili nuk përkon ndoshta me ata se çfarë duhen me pa, apo një pjesë e njerëzve që dojnë me pa. Edhe nuk është e thane që unë ato çfarë dua unë me pa, me u përshtat me çfarë do një kryeministër. Po larg asaj. Po përgjithësia dallon kur je kryeministër ti vendos pushtetin. Mirë, po unë mendoj si individ, si qytetar i këtij vendi që politika e tij ka sjell shumë dëm e Kosovës. Sidomos për këto krejt tjerat për mua janë të falshme deri dikun. Janë të falshme deri dikun. Po gazi edhe humbja e ndihmës për ndërtimin e infrastrukturës hekurudore, për rajonale, për shndrimin e Kosovës në një hub të energjisë dhe të komunikimit, është si një vend që mëson gjithë tregun, po. Absolutisht është gabim i pafalshëm. Edhe kjo nuk mund të falet. Krejt tjerat mund t'ja fali, si individ. Si individ po flas. Mirë, po kjo është e pafalshme. E pasojat e kësaj janë të mëdha. Edhe kështu që është me të vërtet pikëlluese se si është bërë krejt kjo. A është Kosova sot lehtë e parashikueshme ose e besueshme për të përfshirë në çfarëdo lloj aranzhmani? Aktualisht me këtë çfarë aranzhmani po mendoni? Bisedime gjithmonë për ta përmbyllur projektin e një procesi të normalizimit. Më shumë mbase do të ishte e justifikueshme të shihet shpresat e shtëpia barzës atë Bruxelles. Të jemi realist, as Kosova, po flas nga jashtë si shiqohet, as Serbia sot nuk janë të besueshëm. Asnjë as tjetra palë. Nuk janë të besueshëm. Po flas për udhëhecit, cilat i kemi aktualisht. Po, nuk janë të besueshëm asnjëri as tjetri. A shini që mund të ndodhin fërkimet e brendshme, rezultati gjithë këtij fjalori, këtij fragmentarizimi politik? Mund të shkojë vende drejt një situate të përshkallëzimit me protesta, me dhunë, me çdo gjë.
A mund ta përdoj kjo situatë politikisht që Kosova edhe atë situatë të sigurisë? Po, për protesta shoh potencial, po për dhunë nuk shoh potencial. Edhe unë ndaj kujt, ndaj vetvetes, nuk shoh. Është përballur Kosova dhe me atë model. Po jemi përballu me atë model, po ai nuk besoj që është modeli partive opozitare. Nuk e injektojnë atë disponim. Jo, nuk besoj që do të hynë në këtë valle të dhunës, sepse dhuna nuk do t'i sjellë Kosovës asgjë. Protesta, po shoh opsione edhe për protesta, po ajo janë kogja vonë, po e përsëris edhe një herë që unë besoj që edhe interesat e partive opozitare janë që kjo situata vazhdoj kështu, sepse nuk po dojnë të marrin përgjegjësi. Vetmja parti që ka treguar interes me marrë përgjegjësi ka qenë vetëm Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Zoti Ramush Haradinaj. Zoti Ramush Haradinaj dhe askush tjetër. Edhe ne jemi këtu jemi, edhe besoj që ky është njëra nga problemet kyçe tonët, sepse nëse edhe opozita e tanishme vjen në pushtet në një formë ose në formën tjetër. Nuk duket që është e gatshme. Nuk është e gatshme, po edhe nëse vjen, edhe nëse ka rezultate më të mira zgjedhore, që pe marrim që vetëvendosja po bie shumë, edhe po kriju tereni që partitë me kriju qeverinë e re. Po nëse kjo qeveri e re nuk e merr përgjegjësinë, është njëjtë si me pas vetëvendosjen. Aktualisht edhe PDK, edhe LDK në fushatë, para fushatës kanë thënë që nuk shohin rrethana për të zbatuar marrëveshjet ndërkombëtare. Po edhe do me thonë, kjo në aspektin po flas për Kosovën, nuk bën ndonjë ndryshim radikal. Na mund të flasim për çështjet e brendshme. Në sytë e jashtëm, po jo pe bëjmë këtë, jo atë, po nëse nuk jemi në gjendje që ta marrim përgjegjësinë për vendin, atëherë aktualisht askush nuk është i gatshëm veç Ramush Haradinaj ta marrë përgjegjësinë. Po, ai vetëm ai ka treguar gatishmëri. Edhe sepse bile edhe din çfarë do të jetë edhe më keq, sepse atëherë Kosova do të shihet si vend pa opcion për marrje të përgjegjësisë politike. Me këtë flasim, me këtë flasim. Jo, kanë, po s'don kurkush me marrë përgjegjësinë, edhe do të shihet si një vend i cili nuk ka kapacitet edhe nuk ka aktorë të cilë dëshirojnë me marrë përgjegjësinë politike. Edhe kjo do të jetë edhe shumë më keq se sa situatën cilën e kemi tani. Kjo nuk ka ndodhur as në vitet 90-ta, Kur? As në periudhën e luftës, as në periudhën e pas luftës. Asnjëherë. Në asnjë momentum politik të ndjeshëm për vendimarrjen politike të Kosovës nuk ka ndodhur. Po. Edhe po ndodh për herë parë kur në sytë e jashtëm Kosova shihet si një vend ku askush nuk mund të sigurohet që vjen në Prishtinë, largohet nga Prishtina me besimin që do të zbatohet një fjalë dhe një marrëveshje e arritur. Edhe këtu ne shoh problemin kyç të krejt skenës politike. Ne nuk mund të vazhdojmë kështu. Kemi humbur me vedije të plot. Është kërkuar prej neve vetëm që asociacionin ta dërgojmë në gjykatën kushtetuese, sot do të ishte e mbyllur kjo çështje, edhe ne do të ishim antar të Këshillit të Evropës, edhe në anën tjetër nuk do të kishim ndonjë opcion tjetër në tavolinë. Po do të mbyllshim me këtë, do të mbyllej. Tash kjo çështje është e hapur. Dhe mbase do të lavdroj Kosova për një zotim të thënë të mbajtur. Të mbajtur. Edhe do të kishim antarësimin në Këshillin e Evropës, do të konsolidoheshim si shtet evropian, do të na hapej rruga edhe për integrim të më të tjeshëm në Bashkimin Evropian, po dhe të bën disa hapa të rëndësishëm drejt integrimit në NATO. Kurkush neve të jeni të bindur, nuk do të na jep kandidaturën për antarësim në BE pa u bë antar të Këshillit të Evropës. Askush. Këshilli i Evropës dhe rruga për NATO janë dy mekanizma tepër të rëndësishëm për një shtet. Absolutisht. Absolutisht. Edhe këte po du me thonë. Edhe kjo është
çështja, do me thonë, ky që edhe se neve trenat po na ikun, e tash mos harrojmë që në situatën e tanishme, Po, ne dashto ma pos dashto me pranu, ne veriun e kemi në një formë çështje të hapur. Edhe pozicionin e serbëve në Kosovë e kemi në çështje të hapur. Edhe është e tillë. Ne do të kemi një mund të përballemi me një kjo çështje hapur të vishet me një lloj interpretimi të ri, me një lloj kërkese që mund të vijë gati ultimative nga Bashkimi Evropian, nga komuniteti ndërkombëtar. Po shiqo këtu. Nuk i zbatuam zotimet që i dham atje. Mund të përballemi me marrëveshje më të dëmshme Po shiqo, më të dëmshme, unë këtu nuk du më të prera. Unë këtu nuk du ta shfaqsoj Serbinë. Se si ka marrëveshje që vjen, Jo, pasi nuk më duket po po. dua ta shfaqsoj Serbinë. Po Serbia Mirë po, një gjë na një gjë do ta dim. Që negociatat tona shumë me rëndësi është se çfarë merrem i vesh na me perëndimin se sa me Serbinë. Kështu ka qenë thuajse gjithë. Po, e para. Edhe e dyta çështje ka të bëjë sepse ne tash do t'i kemi zgjedhjet në 12 tetor. Po. 12 tetor. Ne do të kemi një situatë krejt tjetër në veri, kur të kthehen prapa kryetarët serb të cilët edhe duhet me qenë, se reprezentojnë shumicën e popullatës aty. Kur do të Aktualisht janë pjesë e sistemit politik. Po, kur do të kthehen edhe në asambletë komunale, edhe kur do të kenë shumicën absolut, do me thonë do të kenë shumicën absolut e cilët e kanë bazë të përmbajtjes së popullatës, se që shë kanë shqiptarët në Prishtinë. Natyrisht. Ashtu e kanë ata atje, po? Natyrisht, po. 4 komunat veriore, ajo pjesë përdoret nga shumica serbe. Po. Edhe ne do të jemi në një situatë pastaj krejt tjetër. Edhe unë mendoj që mënyrën si na e kemi transmetu shtrirjen e sovranitetit në veri, si shtrirje të sovranitetit policor. Ne do të shohim që do të kemi një pamje tjetër kur vjen në pyetje tani edhe domosdoshmëria për shtrirjen e sovranitetit demokratik. Sovranitetin demokratik e bën më të zgjedhurit legal edhe legjitim të një popullate në... Kur ajo bindet të jetë pjesë atij sistemi. Bindet sepse edhe e kanë. E mandej na flasin për këtë. Prit në zgjidhje... Na mandej flasin për këtë. Krejt tjera nga ato që kemi pa, lullin një proces... Jo, nuk po them unë, po ndoshta edhe asociacionin... Aktualisht serb është i hapur, shit i hapur nga... Po, është i hapur derisa ne nuk kemi lëviz me asociacion. Ajo është e hapur. Serbia nuk e don asociacionin. Serbia e don ndarjen e Kosovës. Serbia don autonomi politiko-territoriale në rastin më të lehtë për veriun. Po çka don Serbia nuk do me thonë që realizohet, po neve na ka me çështje e hapur. Ne do të me pranu edhe ta dim që kjo është çështje e hapur. Edhe mos harrojmë edhe një sen që obligimi për bërjen e asociacionit buron nga Pakoja Tisarit. Ajo nuk është bë kur. Sërbt kanë mujtë me bë dhe vetë, tash jemi real. Mirë po këtu ka ndodhe edhe një gjë gjatë krejt kësaj periudhe, po flas nga 2008 e këndej pari, sepse edhe sërbt në veri edhe në komunet e tjera, po flas për udhëtecinë politike, s'po flas për popullat. Po, të dhëmë? Nuk po flas për popullat. Ata nuk i kanë shfrytzuar shumë kompetenca cilat janë dhënë nga Pakoja Tisarit. Për shembull, e kam pas, ne do të kishim sot shumë çështje të zgjidhura. Për shembull, komuna Mitrovicës e ka pas në dorë, edhe e ka në dorë sot, licencimin e institucioneve universitare të shkollës mesme kështu me radhë. Nuk është shfrytzuar kurrë. Apo ashtu e ka edhe për shëndetësin, për shëndetësin, po se po, për arsimin. Për arsimin, për shëndetësin i ka pas, për spitale, për krejt. Dhe zbashku me Graçanicën edhe Shtercën. Janë 3-4 komuna që e kanë këte. Po për edukim, për universitare vetëm Mitrovica. Nuk i kanë shfrytzu.
Pse si kanë shfrytzu? Shumë e qartë, sepse nuk kanë dashur që institucionet e edukimit edhe arsimit në gjuhën serbe edhe po flas të shëndetësisë ku jetojnë Serbë që ju kanë betë ato institucione të jenë pjesë e sistemit të Kosovës. Është një e drejtë e tyre e pa shfrytzuar. E Serbëve, po. Absolutisht. Dhe kanë dashur lidhjen direkte me Serbinë. E kanë dashur lidhjen direkte me Serbinë. Nuk kanë dashur që të funksionojnë brenda sistemit të Kosovës. Politikë projektuar nga Ahtisaari, po. Po, sepse neve çfarë na ka jep, patëm Ahtisaarin e kemi, ideja asociacionit është e bazuar në Ahtisaarin. Nëse e marrim e lexojmë anekset e Ahtisaarit për këtë ne mund të shohim që edhe modeli tanishëm i asociacionit bazohet në mas të madhe në NATO. Por duket që gjithë puna erë si rezultati i hezitimit tonë, edhe mënyra se si erdhën propozimet për statutin e asociacionit nga Bashkimit Evropian. Rezultati i hezitimit dhe përkatësisht të refuzimit tonë që të marrim përgjegjësi në një proces absolutisht të epërjetik për konsolidimin e Kosovës në marrëdhënie kombëtare dhe jemi në këtë situatë ku jemi si e shihni Veriun pas 12 tetorit. Veriu do të jetë. A mund të ketë fërkim? Jo fërkim. Në një situatë të tillë ku jo Veriu do të jetë tjetër. Aty janë disa probleme e cilat do t'i kemi parasysh që mund të na shfaqen shumë shpejt. E para është që në Veri tash kemi policinë, funksionon edhe gjykata, po përbërja etnike e policisë dhe gjykatave nuk është në bazë se strukturës së popullsisë, po strukturës së popullsisë. Braktisën ata po. Ata që e kanë lënë, që e kanë lshu punën, ata janë përgjegjës për këtë, apo? Po. Tash që kjo situata në cilën jemi. Në anën tjetër, është edhe një problem tjetër cilën pak ndoshta e din edhe opinioni publik, që edhe në administratat komunale, në ndërkohë se edhe ata që kanë punu në administrata, shumica e tyre Serbë që kanë lshu vendet e punës. Në ndërkohë, ato vendet e punës janë plotsu me shqiptarë. Tash, ne do të kemi një situatë kogja obskure, ku vendi dhe kryetari do të janë Serbë, ndërsa administrata kryesisht është me pjesëtar të komunitetit shqiptar të Kosovës. Edhe kjo do të jetë kleshi i parë. Aty mandej besoj që punën e parë që do tentojnë ta bëjnë këto administrata. Ideja të kryetarët të qedhun të listës serbe që pritet të jenë sepse ata përfaqësojnë legitimitetin. Për sa kohë që po flasim kur e njëjta parti është pjesë e sistemit politik, nuk është shpallur, nuk organizat terroriste, nuk është antikushtetuese. Për te diskursit që bëjnë. Jo, me këto janë pralla. Për te diskursit që bëjnë liderët mes vete, me raste mund ta ketë, po shteti nuk ka vënë në funksion mekanizmi ligjor për ta shpallur atë. Jo. Organizat terroriste apo antikushtetuese. Aktualisht është njëra prej partive në sy të jashtë legale dhe legjitime të Kosovës, ku asnjëra nuk ku hyrën me ta e konsiderojnë mëkat historik. Krejt së fundi për shkak të pushtetit të zotit Kurti. Edhe do me thonë ky ndoshta do të jetë një pi fërkimeve të para. Jo fërkime të sigurisë që kam fjalën me policia, mund të nxjerrë qeveria, mund të krijohet një situatë. Mund të shohim një terren të përshkallëzimit të situatës. Unë them që këtu me siguri që ata mund edhe provokojnë. Jo, këto krejt duhet mi prit. Krejt duhet mi prit. Krejt duhet mi prit këto sene. Krejt duhet mi prit sepse një veri jo stabil i konvenon vetëm Serbisë. Edhe tash na hyjmë në një fazë, cilën mund ta kemi jo stabile, nuk e kemi mbyll këtë çështje, edhe në presin do negociata tjera. Edhe që tu është ajo molla e sherrit, cilën ne kemi propagu si shtrirje të sovranitetit, po shumë struktura është dashur të mbyllën. Natyrisht. Pa asnjë diskutim, mirë po, kjo është e pamjaftueshme. Është e pamjaftueshme. Se po duhet edhe një gjë ta spjegoj. Asociacioni, se ka pas këtu edhe një lloj zhargoni jo
korrekt mendoj sa duhet edhe nga Bashkimi Evropian. Kur thoshin këto çështje krejt zgjidhjen me asociacion, nuk zgjidhen. Çështja strukturave paralele nuk zgjidhet përmes asociacionit, përveç 2 javë. Dhe ato janë vetëm arsimi dhe shëndetësia. Tjerat nuk janë pjesë që zgjidhen përmes asociacionit. Ose duhet me u gjetë modalitet me cilën ti mundi bën pjesë të asociacionit po pi pikës 0. Kornizat i vendos Po pi asociacionet. pikës 0. Po nuk zgjidhen me asociacion. Pse çka është asociacioni? Ajo ka të bëj ekskluzivisht me bashkëpunimin ndërkomunal. Edhe asgjë matutje. Por të ndodhë disa çështje që janë shqetësuese se për këtë trendit aktual kushtetues, nëse mund të jetë në shpërputhje me të, por nuk shkoi për kontroll kushtetues. Po nuk ka shku, aty nuk e janë dërgua, nuk dihet arsyeja pse nuk shkoi. Morën aty zotimin dhe ka nuk pika cilat janë diskutabile. Po. Ka pika, pa ato pikat ti pastron gjykata kushtetuese. Po, janë të akorduar kështu. Jo, ka. Janë të akorduar në që në Absolutisht. Bruxelles, në orë që të shkoj për kontroll kushtetues. Edhe Brukseli ka kërku prej neve vetëm me dërgu në gjykatën kushtetuese. Këtë kërkesë kishte. Atë këtej pastron gjykata kushtetuese. Ka pika diskutabile. Po. Nuk po them që s'ka, larg asaj. Po, mos Ka. mundon që asociacioni zgjidh Mirë gjitha po, për një herë. Mirë po, edhe kjo ka ndiku tash, kjo e ka kriju edhe një çështje tjetër, sepse ka ngrit pritjet e popullata serbe, pritje shumë të mëdha. Unë jam taku me plot prej tyre në konferenca të ndryshme mesene, kanë pritje iluzore që asociacioni Shkop magjik. shkop magjik për zgjidhjen e ofrimin e shërbimeve të cilat i ofrojnë strukturat paralele. Jo, kjo asociacioni nuk e bën atë. Nuk e bën, sepse asociacioni nuk integron strukturat të Serbisë brenda Kosovës. E tash, fati, sepse ka të bëj ekskluzivisht me bashkëpunimin ndërkomunal, Po. edhe me shëndetësi edhe me arsim. Edhe, do me thonë, dërsa këto tjerat me çdo gjas, fati i tyre do t'jeti para përcaktuar ose me mbyllje, ose me gjetjen e një forme të futjes legale brenda strukturës legale të Kosovës. Dy çështjet e fundit, zoti Peci, pyetje përkatësisht. Me raste po na merr etja profesionale për të parë replika politikanësh për çështje profesionale dhe politike kështu me radhë. Dje pa një debat aty të paratyshëm thuajse midis zotit Kurti si kryeministër kujdestar dhe zotit Parim Rama, kryetari i kryeqytetit. Prishtina nuk është qytet tjetër, nuk kryeqytet, dhe me gjitha veçantitë e saj në raport me komuna tjera, dhe i gjitha ishte në vëmendje akuza dhe kundrakuzat për investime, për atë se ka vëmendjen në Prishtinë, nuk e ka, shko të shtëpia, bëu gati për një punë tjetër e tjera. Si të duka i? E ke ndjekur? Po, kom pa. Hyrje në fushatën zgjedhore për zgjedhjet lokale. Atë që e thash në fillim, krejt fokusi është për zgjedhje lokale tani. Kjo është. Edhe është shumë e gabushme atë edhe në vërtet më herë dhe mirë që zoti Murati e nxjerri vetë edhe tregoi që kushzimi për zhbllokim të fondeve komunale që është absurditeti, është abuzim me detyrën zyrtare. Do me thonë e kushzon me bashkëpunimin e LDK-s në kuvendin e Kosovës. Kjo është e tmerrshme, kjo është me të vërtetë e tmerrshme edhe e tregon në thelb karakterin e kësaj qeverisje, e cila po e konsideron qeverinë edhe institucionet e vendit cilat i kontrollojnë si pronë private të tyre. A po t'i pasoja direkte në lërsimin tuaj në Prishtinë po të kjo. Qeverisja e zotit Kurti për 4 vite dhe e Ramës i LDK-s në Prishtinë, po e shohmi komunën me asambleje të bllokuar e tjera. Po mendoj që nuk mund bëhet një krahasim i mirëfillt, sepse O bllokua Prishtina nga qeveria Kurti.
Po në një Si është pjesë, Prishtina sa 2025? jo në një pjesë të madhe, po në një pjesë të madhe është bllokuar edhe nga Kurti, po edhe nga vetë kryetari Rama. Sidomos çështja e trafikut, unë mendoj që është problematike në Prishtinë. Po ka nevojë që të ketë sheshe, të ketë gjitha, po zgjidhjet duhet të gjehen paralel njëra me tjetrën. Këtu e shohni prej problemeve kyçe në Prishtinë. Nuk janë të gjitha të shkaktuara vetëm nga qeveria, mirë po në anën tjetër qeveria me qasjen e saj, me kushtizimin politik të kryerje të punëve të veta, pra të dhënies së fondeve, se nuk janë fondet të tua, ato janë fondet të qytetarëve, të dedikuara për komunën e Prishtinës, që të ketë kushtzim politik për dhënien e tyre, për mua është e tmerrshme. Padyshim që kjo e kanë penguar shumë edhe kryetarin Rama. Zoti Lulzim Petri, të falenderoj për kohën. Të lutem, faleminderit, kënaqësi. Lutem. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.